Myftiu i Pukës Gezim Kopani mirpriti në një takim zyrtar kreun e shoqates Istanbul zotin Ritvan Seferaj dhe bashkpuntoret e tij të cilët i falenderoi për mbështetjen e vazhdueshme që japin Myftinisë Pukës. E teksa moren falenderimet e Myftiut, zoti Seferaj premtoi mbështetjen e vazhdueshme ndaj Myftinisë Pukës. Gjerasin që të falenderojmë një të veçant, pasi Myftinia Pukës ka marrëveshje zyrtare bashkëpunimi me shoqatën Istanbul, pjesë të cilët furnizohen me shumë aktivitete kulturore, fetare, artistike, por edhe humanitare dhe fetare, dhe për këtë në emër të besimtarëve të myslimantarëve të Pukës, ju falenderoj, po ashtu edhe në emër të komitetit mysliman për mbështetjen e dhënë të pakursyer. Shpresojmë që aktivitetet tona të zgjohen, bashkëpunimet tona të zgjohen bashkë me ju. Ju falenderoj shumë edhe për vizitën e ardhmë tuaj sot në Pukë. Dhe uroj që bashkëpunimet tona të jenë fundvendëse të besimtarët tonë, duke shpresuar që të përcjellim sa të pak vlerat e Islamit, profetit Muhammed alayhis salam. Më thanë me këtë sinqeritet se jeni në grupin e duhur, jeni në grupin e drejtë. Zoti ju shpërblet, besoj që shoqata e Istanbul do ta kep, ashtu si që ka pasë në dëmendje qytetin e Pukës, si jove rrethet për qark, edhe herë ju falenderoj dhe ju urej suksese. Më thanë të shpërblet për shbëgja që boni. Istanbul është një nga partnerët e rëndësishëm të Myftinisë së Pukës, e cila mbështet institucionin më të lartë të muslimanëve në Pukë, jo vetëm në raste festash e ngjarjes të rëndësishme të besimit islam, por edhe në veprimtari të ndryshme humane, si dhe ato edukativo-kulturore.